kërkon që një komunitet që njësohet me njëri tjetërin, të ketë një njësi vetë me përfaqësimi. S'ke pse bëjmë këtë lloj rrëmuje. E bën këtë gabim kjo qeveria e Edi Rama, mendoj. Dhe i marr atë që u bë rëndësishme, bile si i marr është poq deri me zonë atje komunave të Finiqit edhe. Duke sigur me poq i marr vazhdon për Greqi. Dhe i marra u bë gjë rëndësishme. U bë dhe politike, u bë dhe ekonomike për efekt turizmit. Gabimi i parë ky, po ta them ty me rrënjë i Edi Ramës. I kësaj qeveria a fat shkurtër matrapas duke numëruar tokat. Jo duke me numëru interesat e Shqipërisë. Gabimi i dytë, vejmë po të njëjtin kandidat. Kandidimi i Fredi Belerit. Pa, jo i Fredi Belerit, ma i palës tjetër, po e zemë, socialiste, pa ne po të themë, po marë gabimet e Edi Ramës, okay. Kupto, me rralë, venate, tre katër herë, sepse a i ishe personi që kishe lidhje me bizneset e Edi Ramës e Dreqitan, po, duke... Jo. Duke në një farë mënyrë në përkëmbi interesat atyre, vëndaliva atje, kuptoti, të gjithë kjo në funksion të bizneseve, të hoteleve, të grupeve tjera. Atje, pa e mendu që kjo do provoj një reakcion atje, poshtë. Edhe kjo ishë i gabim se mjaftot kishin ekat e gorën, të kishin vu një gorë tjetër, që i Marjot do ishe dhe i, kuptoti, jam i sigur që zgjellet edhe mund të shkoni. Kjo është gabimi i dytë. Gabimi i tretë, e ka vuat e opozita, është kush është ai, me letrë është me ligjin më regulloj. Se jo ka vran, kufijës ka vran, ato, po të isha që duhet e këshin dalu, që të s'kishe për zjedhë. U vu kë, po, ma shko të arrestosh të shi, se po pas ka ble kë 4 vota, 7 vota, ore këtu jam ble me mira vota, e di gjithë Shqipërirë, sa e sa për ti, e di gjithë qytetarë. Mos u merë me këtë punë, edhe në qofë se u mërë, basi e ka fitu, jepi mandati, atje gjej mënyra tjera për ta kontrolu zonën, atje, jo duke hy dhunë që më tim, proceset gjyqësore. Ishte skenari Edi Ramos, arrestimi i Fredi Belerit, absolutisht, e kuptoti. Dhe me thë, gabu atje, gabu që e arreston, gabu që e mbanë atje mbrënda, kuptoti, deri sa një qështje të vogël lokale, e frymë, e majisu dhe e bën një qështje midis dy shteteve. Ta shi mirë që doli diçka midis Tiranës dhe Athinës, po ta shi na doli edhe në Bruxelles kjo punë. Për të marrë me Belerin. Kështu që po ta marrësh këtë si vit kuqe, tregon një mungesë profesionalizmi e dinjitetin politik më radh parë e zotit Rama. Pastaj e ka bë dëm opozita, mund kishe vu edhe opozita në i Beler më të mirë. Po faktorët që po përmendun janë të njëjtë, nuk kanë bënë me personat, për te i personi. Është përfitimi... Përfitimi ekonomik, fakti pa, që e duam ti marrë në kone. Ti fute intereset e ca grupeve, atje biznesit e nga tarove me këtë qeshe, su jam e sigur dhe dhe Belerin, po ta këshin lëndë lirë, do hyte këtë zyre bashkisë, në qofë se u dashkën ca ligje më shtrënguse, i këtë qojë inspektoriatin, dhe, por në radhë parë dhe bëjtë dhe ca gjëra,